Arkivi i Shtetit Shqiptar ka sjell në Shqipëri regjistrat që shpjegojnë jetën e shqiptarëve përgjatë periudhës osmane. Gjatë prezantimit të këtyre dokumenteve në një konferencë për shtyp, drejtori i Arkivit të Shtetit Gjendoi theksoi se nga 900 regjistra që gjenden në arkivat e Turqisë për kohën e Perandorisë Otomane, 57 prej tyre janë bërë pjesë e fondit të institucionit që ai drejton. Fondi Tahrire përbëhet nga 980 regjistra. Prej tyre, pra janë të gjithë perandorisë, prej tyre 57 janë bënë fjalë për shqiptarët. Ne kemi marrë të 57 regjistrat. Të Tahrire bënë fjalë nga vidi 1431 deri në fillim të shekullit 19. Kemi marrë dhe dokumente që bënë fjalë për Ismail Qemalin, për themelusin Shtetit Shqiptar, kemi për sanxhaqe të ndryshme të kohëve edhe të tjera pas shekullit të 19-20, fillim shekullit 20. Drejtori i Arkivit të Shtetit vuri në dukje se këto regjistra tregojnë të gjitha specifikat e jetës së shqiptarëve përgjatë periudhës osmane e deri në rënjen e saj. Sipas tij, Arkivi i Shtetit do të bashkunojë edhe me Vatikanin për të mbushur boshllëkun e periudhës midis Perandorisë Bizantine dhe asaj osmane. Këto janë fonde që na japin një panoramë të qartë dhe na japin të dhëna bazike për pronat, për banorët, për kryefamiliarët, për pronarët e timareve. Ne kemi mbi 1 milion dokumenta osmane këtu, ku ne shpresojmë të gjejmë dokumenta që plotësojmë një pjesë dhe një vakum shumë të madh të historisë tonë në mes të dy të kohën mes dy perandorive. Ndoi bëri të ditur gjithashtu se regjistra do të vijnë së shpejti në shërbim të studiuesve dhe qytetarëve, duke mundësuar edhe digitalizimin e këtyre dokumenteve.